Një numër i madh raportesh ndërkombëtare vijojnë të vënë theksin në nevojën që Shqipëria ka për të luftuar korrupsionin dhe krimin organizuar. Si shembull, raporti i Departamentit Amerikan të Shtetit i publikuar në mars 2021, një rëndësi të veçantë në kuadër të luftës kundër korrupsionit duhet vendosur gjithashtu në hetimin e gjyqtarëve dhe prokurorëve të larguar për shkak të vettingut, qoftë me dorëheqje apo me vendim shkarkimi. Mos harrojmë që pritshmëritë e publikut për reformën në drejtësi janë që çdo gjyqtar ose prokuror që ka abuzuar me detyrën dhe që është pasuruar duke e shpërdoruar atë në kurriz të fatkeqësive dhe halleve të qytetarëve shqiptar, të vetmin fat që duhet ketë është dalja përpara drejtësisë dhe dënimi penal apo dhe konfiskimi i pasurisë palishme dhe jo vetëm shkarkimi nga detyra. Kjo ka qenë në vimësi edhe një kërkesë e komunitetit ndërkombëtar dhe Bashkimit Evropian. Dhe për këtë shkak kërkon edhe vëmendjen e duhur nga të gjithë prokurorët e prokurisë posaçme dhe padyshim gjyqtarët e gjykatave kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar. Për këtë arsye duhet vëmendje shtuar nga strukturat e posaçme për të arritur rezultatet në hetimin dhe gjykimin e rasteve të korrupsionit në nivele të larta, po gjithashtu dhe krimit të organizuar, ashtu siç duhet që prokuroritë e jurisdiksionit të përgjithshëm me shumë përgjegjshmëri të ndjekin të gjitha rastet e korrupsionit të vogël që tashmë janë pjesë e kompetencës së tyre lëndore.